Mediat e huaja shkruajnë se aktori me origjinë shqiptare ka bërë kërkesën për divorcë. 67 vjeçari po ndahet zyrtarisht nga gruaja e tij, Jennifer Sloan, pas më shumë se 23 vitesh martesë. Belushi ka paraqitur dokumente në Gjykatën Superiore të Qarkut të Los Angeles sipas TMZ. Në mars 2018, Sloan paraqiti grupin e tij të letrave të divorcit, duke pretenduar se argumentet ishin të papajtueshme, të vjetëruara, por çifti më vonë u pajtuan. Në mars të vitit 2018, Sloan paraqiti grupin e saj të letrave të divorcit, duke pretenduar se argumentet ishin të papajtueshme, të vjetëruara, por çifti më vonë u pajtuan. Një vit më vonë, Belushi bëri kërkesën për refuzimin e kërkesës për divorcë. Kjo është martesa e tretë për Belushin. Ai ishte i martuar më parë me Sandra Davenport, me të cilën ka një djalë të mritur, Robert James. Ai kishte një martesë dyvjeçare me Major Bransfield para se të martohej me aktoren Jennifer Sloan në vitin 1998. Së bashku ata kanë vajzën Jameson, 22 vjeç, dhe djalin Jared, 19 vjeç.